Po se kështu ishte mentaliteti, se ishte çështje mentaliteti. Domethënë, nëse babai ka bërë këto, që ka thënë kjo vajza, që kjo ka ardhur dhe nëna, që i ka gjuajtur me shkelmë, domethënë më fal, po mitra jote është je me fat me mitrën, sepse të shkelmohesh 2 herë, të lindesh i kalamat vdekur, një të abortosh, dhe tjetër 4 ditë, rrezik vajza s'ka dash me dal nga ato që ka parë. Seriozisht vajza nuk ka dash me dal, pra ta është vonuar 4 ditë me të lindet që kalojnë operacion. Dhe të kesh gjithë të vuajtje, të presi vendimin e gjyqit, pastaj të kërkosh falje dhe të thuash dhe prapë është e mentaliteti, ishte kjo, të gjesh arsye. Ndërkohë që du t'i kishe rënë muri me grushta, më. Du t'i kishe thënë, ore, muri me grushta, du t'i shkonde nga mbrapa një ati djalit që mirë që e fejoj, po që e rrifte. I qofar, as ai, as vlezrit, as... Mua më duket sikur kjo është një viktime e një dhune ka të gjitha anët, se dhe ai bashkëshorti vet me këtë lloj, nëse është kjo se më fal, Bela apo treqereku i historisë thënë ishte vetëm dru. Bjeri, domethënë, gjithë treqereku i historisë kështu ishte. Takova prapë Mërrafi, takova prapë Mërrafi, takova prapë Mërrafi shtatza, Mërrafi më theu këmën, kalamaj me trauma. Ai duhet të jetë i smur. Jona nuk vë diagnoza, unë e vë, më vjen shumë keq. Ai është i smur, ai s'është normal.